Po, për procedurë vetëm. Pikërisht për procedurë, po procedura është shumë e lidhur me atë çfarë ju bëni dhe aktet tuaja janë politike. Po e marr një shembull konkret siç është rasti i ligjit për lobimin, i cili jo vetëm siç tha kolegja Tabaku ka kaluar me shpejtësi dhe pa marrë edhe mendimin dhe konsulencën e grupeve të interesit, por praktikisht është një ligj shumë i rëndësishëm që propozohet në kulmin e një debati evropian për çështje të interferencës së vendeve të treta. Propozohet kur edhe Parlamenti Evropian ka në diskutim një direktiv paket për mbrojtjen e demokracisë, akti për mbrojtjen e demokracisë që quhet, që merr në shqyrtim interferencën e vendeve të treta, jo miqësore me Bashkimin Evropian, dhe mendoj që të paktën ky projekt ligj për mungesë konsultimi me grupe interesi, si dhe për nevojë të domosdoshme për të zgjeruar më tej me zhvillimet e fundit që ndodhin në rastin e Komisionit Evropian e Parlamentit Evropian, duhet të riqet nga renditës për t'i dhënë hapësirën e mjaftueshme për të ridiskutuar në grupe interesi, ndoshta në komisione, po t'jetë e mundur, po pse jo në një seancë plenare e cila vërtet japi kohën që meriton. Dhe këtu ngresh shqetësimi që e kam ngritur disa herë për ai që ngrit nga zoti Boçi, që ngrit nga shumë kolegë, për mënyrën se si serviren këtu në emër të integrimit evropian paketa tëra ligjore, të cilat për fat keq nuk marrin kohën e dur për të konsultuar. Nuk mundet dot që të vrapojmë me një shpejtësi maramëndse, duke lënë pas atë që është thelbësore për çështjet të përgatitjes legjislacionit të mirë në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian, që është konsulenca dhe marrja e mendimeve nga të gjitha grupet e interesit dhe sigurisht dhe dëgjimi i opozitës në çështjet që ajo i konsideron me rëndësi të veçantë. Faleminderit. Faleminderit.